Ka ardhur koha të flasim kështu për temën e ditës. Do diskutojmë sot lidhur me fëmijërin, me gjitha problematikat që shoqërojnë këtë periudhë të jetës, dhe si ndikojnë ato, specifikisht si ndikojnë problematika, do të fokusohemi tek ato, në jetën e mëvonshme të një individi, në formimin e personalitetit të tij, në psikologjinë e këtij individi. Do diskutojmë gjërësisht në studio me të ftuarin e ditës, kam kënaqësinë të kem në studio doktor Jashar Demiri, i cili është doktor i shkencave psikologjike. Përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi që ftesën dhe që jeni në emisionin tonë të mëngjesit. Ndërkohë edhe për shikuesit që na ndjekin në këtë moment, ne kemi një numër telefoni, i cili është i shënuar në ekranin ton. Ju në çdo moment na telefononi për të bërë pjesë e programit, për ndarë pse jo, doktor, edhe shqetësimet që mund kanë prindërit e lidhur me fëmijët e tyre, me ndonjë shqetësim të vogël, ndonjë problem që mund kanë. Të nisim pak cilat janë pasojat kryesore psikologjike që lën një fëmijëri e jetuar mirë, por nga ana tjetër ajo që na intereson dhe më shumë problemet ose një fëmijëri e jetuar keq, jo ashtu si duhet, me probleme, me shqetësime, si dikon dhe gjurmët që lea jo në psikologjinë më vonshme të fëmijës. Pyetja juaj është interesante, sepse gjithmonë kur shohim probleme tek njerëzit, kuptojmë që ato i kanë të projektuara, të mësuara. Të jetuar mirë apo të jetuar keq, unë këtu nuk kam parasysh, domethënë anën materiale, pasurinë, sepse unë shof që familje të pasura kanë rritur fëmijë anksios, edhe me dëshirën për perfeksion, ose me paafsin për të reaguar në jetë. Dhe me thënë, ju kanë lënë pasuri, por nuk ju kanë kryuar aftësi. Unë sa herë që më vinë klient me problemet të ndryshme në klinikën time tek stadiumi Dinamo, shof që si të thuash, fëmijërie tyre kanë ndikuar jashtëzakonisht shumë që ata të bënë anksios, të bënë të mbindjeshëm, edhe të gjitha problemet që i kanë, dhe me thënë i kanë përshqirë si të thuash nga prindrit. Për shembull, dje më erdhi një vajzë studente, shumë e zgjuar, shumë e mirë, me probleme ankthi dhe frikrash, e shoqëronte ama, ngjanin shumë, kuptohet, kur po punoj unë me të dhe jema po të gjëndë me vëmendje, ndërkohë sa i ratë celulari, dhe jo reagoj, dhe më thënë, edhe unë në moment thash, përshqesht e bukur i paske bërë kësa e vajzë, dhe më thënë që ke rritur kështu anksioze dhe... Pa dhe reagimi sa ju bërë shumë për shtypje. Sigurisht që po, dhe më thënë, hipervigilente dhe reaguse, edhe i thash unë, pse reaguat kështu ndaj celularit, po jo po duat përgjigjim në kohë kështu, dhe më thënë, i thashu kështu ke reaguar gjithmonë, po se kemi pasur njerëzit jashtë e kështu, dhe më thënë dhe saher bje telefoni kështu. Po kjo mënyrë reagimi, thashu, i është ngjitur vajzës, bashkë edhe me mënyrat e të menduarit, e të vepruarit, sepse fëmija kopion, kopion dhe normal. Në qofë se përshemë prindrit kanë qenë anksiozë, të mbindjeshëm, edhe fëmija të i kopjoj ato, projekton fëmija, modelet. Qoftë se prindit për shembull kanë qenë xheloz, edhe fëmijët ashtu do rriten me ndjenjën e dyshimit, të merakut, të mosbesimit e kështu. Qoftë se prindit kanë qenë inatçor, edhe shpërthys, domethënë edhe fëmia me ato modele do reagojë. Prandaj un sa herë që shoh prindër që kanë vetë ankth, ju them ju lutem shumë. Për vetë bot si bot, po të paktën ruini fëmijët nga këto lloj mënyrash të menduari e nga këto gjendje. Për arsye se do t'ju shkaktoni atyre vështërsi të mëdha. Cilët fëmijë janë më të prirur, ndoshta kjo varet edhe nga vetë karakteri i fëmijës, sepse mund edhe që prindërit t'i kenë patur këto sjellje, këto shqetësime, këto problematika, por nga ana tjetër jo gjithmonë ndodh që fëmia ti marr këto sjellje. A ka le të themi një diferencë në këtë pjesë, ndoshta varet nga karakteri, nga personaliteti i fëmijës, cilët janë më të prirur të jenë anksioz. Sigurisht që, por është çudi e madhe për shembull që njerëzit me obsesione ose me ankth janë njerëz me koeficient lart intelekti. Edhe njerëz të mbindjeshëm kuptohet. Mirë po, tani prapse prap njeriu i merr gjërat, domethënë, ose trashëgohen nëpërmjet ndjenjave të para që quhen instiktet, dhe nëpërmjet ndjenjave të larta që janë, domethënë, kujdesi, dashuria, dhimbshuria, këto që i përkasin vetëm botës njerëzore. Të zëm, nëse mua më vjen një vajzë me probleme me obsesionet e pastërtisë, domethënë që ajo kudo që prek i duket domethënë sikur do infektohet, sikur unë pyetje e parë që i bëj domethënë ke ndonjë prind që është ndonjë mësues kimie apo që punon në shëndetësi? Po, thotë ajo, nga e di. Po unë e di shumë mirë sepse domethënë duke i folur
fëmijës për këto mikrobet e për kujdesin e tepruar. Çdo gjë e tepruar është e dëmshme. Ose për shembull një mama që punon në shëndetësi, vërtet ju flet fëmijëve për kujdesin e merakun e madh të pastërtisë, infeksionet e mikrobet. Mm-hmm. Por ajo e di shumë mirë vetë që mikrobet duhen në një farmase. Këtë gjë nuk ju e thot ajo se ka frikë se mos marrin anën tjetër, domethënë. Tani fëmia rritet pra duke marr, duke gatuar, fëmia nuk linë tabula rasa që i thonë, në me thonë, flet e bardë, sepse predispozitat kanë rolin e vetë, por amo femija mbledh, grumullon, regjistron, projekton, pra e mbush magazinin e ti dhe i ka gjërat po aty. Për shembull të them një shembull shumë interesant që më ka bërë shumë përshtypje. Me vjen një gocë me arsim të lartë, që punon të një punë shumë mirë, një gocë e shkëlqyrë, shumë e dashur për prindit e vetë, që arriti t'ju blej dhe një shtëpi në Tiranë, dhe më thonë i mori nga i kishte, edhe në një moment e kap një gjenje angthi, dhe më thonë i duke sikur, sikur do humë të kontrolin dhe prindit do t'i kapte, do i nëzirën nga shtëpia, do i qelonte, dhe nuk e duron të dot këtë lloj mendimi. Ky është një mendim obsesiv, domethënë anxios. Si shfaqet, pse na shfaqen këto mendime? Që ka lidhje fare me botën e saj, domethënë as nuk është sëmundje, as nuk çon në sëmundje, as kështu. Edhe tani ajo don të dinte se nga i ka ardhur. Edhe me të drejtë domethënë dhe pastaj fillojnë me radhë ato ajo frikse do të shmendem, ajo frikse çfarë do ndodhe, si ka mundësi të mendoj kështu për prindit e mi të dashur. Gjatë psikoterapisë dhe psikoanalizës doli diçka interesante. Kur ka qenë e vogël dhe ka pyetur nga ka marrur unë, ata e kanë gënjur, i kanë thënë të kemi gjetur. Kemi gjetur. Domethënë, edhe shkruaj mendimi që në fëmijëri që unë s'qenga me këtyre, domethënë. Pra ishte kjo ide që shoqëronte. Sigurisht, po. Po ti thush fëmijës se të kemi gjetur, domethënë ideja është që si e hyni ose me lloj-lloj mashtrimesh që bëjnë prindit për të mos treguar gjasme. Se babai kryen marrëdhënie me nënën dhe lind fëmia këto prallat që kryen prindit kështu për të fshehur gjasme një diçka që fëmia në një tarë me do marrë vesh. Mm-hmm. Pastaj më vonë goca e ka marrë vesh të gjë, por ka thënë domethënë një farë mosbesimi tek prindrit. Mirë, po këto gjëra, këto gënjeshtra, këto mashtrime, këto çuditëra të çuditshme regjistrohen në psikikën, domethënë në nën vetëdijen e fëmijës. Dhe veprojnë pastaj në mosha të rritura në formë infantilizmash. Dhe urdhëro tani në moshë të rritur ja jep një moment asaj që sikur prindit janë fëmijë. Mm-hmm. Ajo e di shumë mirë që janë të sajet, po tani ajo lufton me një obsesion i cili i ka rënjet nga fëmijëria e hershme. Mm-hmm. Urdhëro se si grumbullohen gjërat, domethënë edhe se si vijnë, edhe pastaj dalin përshqesh në moshë të rritur. Prandaj, unë po them që kujdesi i prindërve ka të bëjë shumë me formimin e personalitetit të arshëm. Pasi dihet që deri në moshën 8 vjeç është si thosh pjesa kryesore e edukimit të personalitetit, bile është konsideruar sikur gjithë personaliteti si një godinë 10 katësh ku 8 katët e para ndërtohen deri në moshën 8 vjeç, po deri në këtë moshë. Tani çfarë ndodh? Prindrit për shembull ose i futin fëmijët para kohën probleme të hallit familjare, duke u krijuar mbi ngarkesë dhe vështirësi të mëdha, derisa i ven edhe në rolin e gjykatësit kur zien dy prindër me njëri tjetrin, ose nuk i futin fare ata, edhe i lënë, domethënë, pa e njohur jetën, edhe pa marr rasatë që quhet deftesën e rrugës me merakun e tepruar. Po, kemi një telefonat për momentin, e presim së bashku dhe vazhdojmë bisedë. Mirëmëngjes, Izon. Urime për emisionin. Ju falenderoj. Nuk e di, nuk isha në brendësiun tash sa hapa televizorin dhe nuk di se çfarë do të flasësh, pse flet doktori. Po, doktori në fakt është doktor i shkencave të psikologjisë, është psikolog në studio për diskutuar lidhur me shqetësimet, për problematikat në fëmijëri, cilat ndikojnë më pas edhe në personalitetin e fëmijës, në ankthin, stresin që i krijohet gjatë jetës. Po. Unë jam një gjyshe dhe nuk e di, dua të t'i flas diçka për nipin që kam në moshën 12 vjeç, por më mirë desha një numër telefoni që të flis një anë, nuk e di tash. E keni te gazeta intervista, ku unë përgjigjem çdo ditë të shtunë, në faqen 25, shkruaj për probleme ndryshme, të keni edhe numrin tim, edhe mund të shikoni. Po gjithsesi, juve, zoj me qënë se na telefonuat, mund të bëni një pyetje dhe ne do ta shpjegojmë. Base përgjigja për juve vlen dhe për tjerët. Po, më vjen rëndë të flasë, si nuk e di si të shprehem, nuk e di në një... Ne kuptojmë.
sepse nuk e di. Po sigurisht ne ju ruani anonimatin tuaj, zonj mund të na ngrihet një shqetësim i cili, siç e thotë edhe doktori, mund të mbetet edhe për prindrit dhe për gjyshet apo gjyshrit e tjerë. Po, po, për veprimet, nuk e di, është një fëmijë shumë i urtë, domethënë naiv. Mirë po, nuk e di, ndoshta është mosh adoleshent, 12 vjeç është. Ka ndrojtje si fëmijë. Me atë mendjen time që e shoh dhe me atë syrin që e shoh un atë, ai është i zhvilluar para kohe. Ka ca veprime, do më thënë që mua nuk më pëlqen, nuk më zdisit të them dhe zdisit i flak. Nga ana, nuk e di më vjen zor. Po të kuptova. Tani, ai mund të ketë ndoshta edhe disa shfaqje të parakoshme, ndoshta përsa i përket veprimeve të seksualitetit, dhe kjo ndodh për arsye se sot fëmijët, vërtet prindi thotë tregojmë shumë i kujdesshëm dhe mos shfaqë sjellje të pruara të dashurisë apo marrëdhënieve para fëmijëve ose të pakujdesshme, por fëmijët sot shohin në televizor, në internet, edhe komunikojnë me njëri tjetrin dhe marrin lloj-lloj informacioni, domethënë mbase marrin dhe informacion të tepruar, e sidomos edhe me bashkëmoshatarët, edhe me atë që quhet shkolla e rrugës, dhe ndodh që fëmijë për shembull në një moshë kështu duket sikur të zhvilluar para kohe, duken sikur të tërhequr për çështjet e seksualitetit, po kjo ndodh sepse jo se ata kanë ndonjë seksualitet të tepruar, por sepse u është zgjuar kureshtja në këtë aspekt. Prandaj, sa herë që prindrit, domethënë, fëmijët hapin tema të tilla për seksualitetin, ata duhet të bashkëbisedojnë me ta si të barabartë, duke u treguar me shembuj, me pa i mashtruar, pa i fshehur, pa po kështu për çështjet e seksualitetit që duhet t'ju shpjegosh në kohë problemet me qëllim që mos marrin disinformacion, edhe mos ta marrin nga rruga. Po kështu edhe për problemet, për shembull që për sa i përket vdekjeve, për shembull që të zëm, u dha një lajm për një vdekje jo me rrëmbime me kështu, domethënë, por të flitet me terma, për shembull ndroi jeta, kupton ti, jo me mashtrime, jo shkoi në qiell, i thot fëmijës, shkoi në qiell, domethënë fëmia kujton se fluturoi iku, kupton. Mësohet me këtë ide. Mësohet me idetë, domethënë rri përpunon në mendje ose kështu. Edhe kështu që mënyra se si u flitet fëmijëve ka të bëjë shumë. Pra, as ti fshehish problemet kur, sidomos kur ata pyesin. Kur fëmia pyet, ai diçka di, ai do të marrë një informacion sa. Ose do të di më shumë. Kurse prindrit me përgjigjet e gabura që u japin i çorientojnë. Po kështu edhe me sëmundjet e ndryshme që kanë njerëzit, domethënë fëmijës duhet t'i bëhet e qartë që jeta ka edhe sëmundje, jeta ka edhe ngjarje, jeta ka edhe, domethënë çdo gjë domethënë është e përkohshme dhe jeta. Po nuk është e dëmshme që ta bombardojmë fëmijën me kaq shumë informacione në një moment. Po se fëmia shikon ngjarjet. Fëmia shikon ngjarjet, fëmia domethënë nuk mund ta fshehim ne atë. Ne nuk mund të ndërtojmë një këllëf dhe ta futim fëmijën brenda, edhe vetëm t'i japim gjërat e bukura atij, domethënë fëmia i shikon, fëmia i dëgjon, fëmia domethënë është kontakt me fëmia shikon deri filmat e deri ato horroret ato. Tashti, ne duhet që psikikën e tij të brisht, mos ta trazojmë shumë. Për shembull, këto filmat e trazojnë shumë, këto ngjarje të tmerrshme, domethënë e trazojnë shumë. Prandaj, atë kur aty thuhet që është një film, domethënë me pull të kuqe, kuptohet që domethënë është i parakoshëm për ta parë fëmia ose me tmerre, me ngjarje që transmetojnë televizionet, domethënë për siç e dini ju, lajmet. Nuk janë të përshtatshme për fëmijët. Nuk janë. Tani, problemi është që vetë prindit duhet që të bashkëpunojë me fëmin, që t'i ketë ambasadat hapur, me qëllim që çdo lloj frike që i krijohet fëmis, domethënë ai ta bashkëbisedojë me te. A duhet, duhet që prindi të ushtrojë presion tek fëmia për ta detyruar që të bëjë ose të mos e bëjë një veprim të caktuar. Sigurisht presioni duhet sepse marrëdhënia duhet i çik domethënë edhe në mënyrë që pyetja duhet të ishte deri në çmas. Që të jetë me jep të jap, domethënë me qëllim që domethënë sillu mirë të meritosh gjëra, bëj gjëra të mirë të meritosh përsëri gjëra, domethënë duhet një farë, duhen kushte, duhen domethënë me qëllim që sjellja e fëmijës të jetë e kushtëzuar dhe shpërblyer. Njëkohësisht e motivuar, pra fëmia duhet nxitur, duhet inkurajuar. Ka fëmijë për shembull që kanë shumë frikra, ata nuk i tregojnë, u vjen turp. Mirë, po një fëmijë i turpshëm, po që sa i mbetet i turpshëm, rritet dhe kthehet në një burrë të turpshëm, një djalë që s'ka guxim. Po, do të mbetemi këtu, doktor kërkoj ndjesi, u ndërpres, është një telefonat tjetër në linjë. Ja ta dëgjojmë telefonat. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes i zonj. Ju urime për emisionin. Ju falenderoj. Dhe uroj zotrin, ish mësuesi im. Gjithë mira dhe miru pafshim. Faleminderit shumë, po kush? Ju falenderoj. Pak rëndësi ka ish mësuesi im
në vitet e më përparshme. Ju falenderoj shumë, ju falenderoj shumë. E falenderojmë dhe ne zonjën, ishte thjesht një zonjë e cila kishte kënaqësinë t'ju shikonte, t'ju dëgjonte. Sigurisht. Për diskutuar për këtë temë. Domethënë këta që ruajn këtu, këto janë njerëz të mirë, të mrekullueshëm sepse domethënë i ruajn gjërat e bukura dhe gjejnë rastin të shprehin ato. Edhe kujtimet. Po, kthehemi te biseda, bëhet një burr i turpshëm, një person i ritur. Po, një fëmijë turpshëm, domethënë nëse nuk i hiqet turpi, nuk shoqërohet, nuk domethënë përballet me këtë lloj turpin e vetaj, do rritet në një fëmijë të turpshëm, në një burr të turpshëm, edhe do ket probleme, do ket kënaqësi për shembull në një dasëm ose në një takim ose në një darkë ose pse do të themi që s'do ket guxim të krijojë një marrëdhënie me një vajzë, domethënë ti propozoj asaj vajze. Ose fëmijët për shembull ruajnë frikra dhe i fshehin ato. Për shembull, nipi im, unë kuptova se kishte ca frikra, domethënë klasë para fillore dhe kuptova që e jam më thënë që sikur s'fle mirë gjumë natën. Arrita të kuptoj, kishte parë një film ai me tigra dhe luan, domethënë se si suleshin asaj kafshës shkret atje, dhe ajo nuk gjente shpëtim edhe mirë që lodhej, po edhe e shqyrnin e bënin. Edhe arriti që ma tha mua këtë. Edhe unë i thash që kjo gjë është normale se në botën e kafshëve sikur të mos veprojë kështu, domethënë kafshët dështoheshin aq shumë saqë pra ka rregullsi, ka ekuilibër, ka një tjetër ligj atje. Po, sigurisht po. Por un kam frikë për vetë thaj. Po i thash unë radh parë këtu s'ka tigra dhe luan, sepse ato ndodhen ato në vendet ku janë. Ai tha, e gjyshi tha, të lutem tha, mos gënje tha. Pse nuk kemi parë ne tigrin atë luanin te kopsi zoologjik tha? Pra, e lidhem me gjitha ato situata, me gjitha informacionet që ka, kështu do të pra më thënë. Është i mbyllur, po ndoshta del tha, a kupton? Domethënë, shikoj ç'punon mendja e fëmisë, domethënë mendja e fëmisë. Pra fëmia duhet pyetur se çfarë mendon, duhet sqaruar, pastaj dhe duhet përballur me frikrat. Për shembull, ka frikë fëmia një dhomë, të kalojë në dhomën tjetër. Kush e di se hajde çfarë ka aty, hajde ta shohim, domethënë duhet futur fëmia atje. A kupton? Ose për shembull rriten fëmijët që kanë frikë nga merimangat, e kanë frikë nga mizat e bleta, errësira, të gjitha fobitë e ndryshme, po ti shofish, lindin nga pakujdesia e prindërve. Për shembull, një nën duke i qarë hallin të bijes, që a më moshit tanë ke bukur ke qenë të gjithmonë, bile edhe kur të kam lindur ty, i kishte thënë desh kam vdekur, domethënë, të bijes ju kriju frika nga lindjet. Domethënë, si avash, pra ju kriju një lloj fobie dhe frikë edhe nga martesa pastaj, sepse dashuria çfarë bën çon martesë, martesa çfarë bën do mbetet shtatzën. Shtatzënia çfarë bën, domethënë unë desh pas kam vdekur mamin tim dhe unë mund të vdes kur të lind. Urdhëro domethënë një pakujdesi e nënës, urdhëro se ku e çoj të bijen, në vend që ti shpjegosh që lindjet janë një proces normal, fiziologjik, krijuesi i ka rregulluar vetë bukur e mirë ato. Ose për shembull nga mënyra se si i flet për shembull nana për ta rujt vajzën, kujdes, meshkujt janë tek qije, janë kështu, janë bashkuë. Domethënë, edhe i krijon një gjendje negativizmi asaj për botën mashkullore, ndoshta edhe për jetën seksuale dhe kjo bën pastaj që në një martesë shumë të lumtur femra nuk ndjen, domethënë nuk ka dëshirat e plota seksuale dhe mbase ndjen edhe neveri e frikë sepse i ka dëgjuar këto gjëra edhe i ka regjistruar në memorin e saj. Dikur të brish, tani të pjekur, por kanë mbetur gjërat. Kanë mbetur ato gjurmë që ndikojnë gjithmonë. Në moshë të rritur në formë infantilizmash, domethënë gjymtymesh, edhe në formë pra bën shkak për ankthe, për mërzitje, për depresione, për vujtje, për imagjino për shembull që ti kesh të gjitha të mirat, edhe gjesh diçka për të shqetësuar, për të mërzitur. Edhe kur punët i shkojnë mbar, shqetësohet si do jetë nesër, si do jetë pas nesër, me pusikur pa fund. Dhe me thëmë, në këtë rast, edhe pse ja ke krijuar fëmijës gjithat mira, dhe me thëmë, nuk i ke krijuar atë gjën më kryesore, që ta kesh mësuar, që miriu jeton në tokë, në event të mbrojtur, i merë masat, krijon, punon, lufton, ruhet, përballet, pra, ti rritin fëmijët, duke ju forcuar mbrojtjen e atyre, domethënë duke i futur në problemet e jetës, duke nuk mund të mësohet një fëmijë vetëm në anën teorike, domethënë ai duhet dal në jetë atje, domethënë të duhet ta njohë jetën praktikisht, domethënë po ja për shembull si shpjegohet se sa bukur vepron kafsha që të voglin e merr e fut për shembull në gjuetë ose macja nëse kap një mi, domethënë ja le atyre të vegjëlve të merren me te dhe nuk jo le ta han. Ose ulkonja, për shembull kap një qenë që ja jep klyshëve ta mbajnë. Kush e mësoi këtë kafsh
që ajo të mësojë të voglin. Mm-hmm. Sepse vjen një moment që nëna shkëputet nga edhe klyshi nga nëna dhe pastaj ajo po nuk pati aftësinë për të gjujtur ngort klyshi. Pra kush e mëson këtë? Kurse në botën njerëzore ja sigurojnë fëmijës gjitha të mirat, atë është i vogël bëje qef, të rije, nuk e mësojmë me detyra, nuk e mësojmë me ndjenjën e përgjegjësisë, nuk e mësojmë që të sillet mirë me njerëzit, nuk e mësojmë që të respektojë gjinin tjetër. Mm-hmm. Edhe gjitha këto gjëra pastaj themi, ora nga na doli ky? Doli sepse vetë ne nuk. Sa e dëmshme është, doktor, kur ne, kur prindrit janë shumë tolerant me fëmijët e tyre, kur i lejojnë ata që të bëjnë çfarë duan, i ofrojnë të gjitha këto mundësi, që ju i tha të gjitha të mirat, por kjo sigurisht që ndikon më pas edhe në të ardhmen e tyre. Dhe çfarë pasojë është? Sigurisht që nuk i kemë huar asgjë fëmijës. Sigurisht që është një pyetje që do një shpjegim të bukur edhe të gjatë, por po të them vetëm kaq. Mm-hmm. Kur kam qenë për një specializim në Angliun, vetë anglezët më thoshin që shumica e fëmijëve tanë janë problematikë. Nga ka ardhur kjo, thoja unë, sepse dijet nuk ju kanë munguar. Kjo ka ardhur për arsye se ne duke dashur të shohim jetën tonë, qefet tona, mm-hmm. i kemi lënë fëmijët në atë botën e vetë, në dhomat e veta, me kompjutrat, me gjërat e veta, dhe gati-gati s'interesohemi shumë se mendime, preokupime, ka e fëmi. Mm-hmm. Pra, ka ndodhur që fëmit janë bërë, kështu do veprojnë dhe ata me fëmit e vetë, pra në është futur kjo mënyrë e keqe dhe kjo lloj tolerancë të pruar, duke mos i kërkuar as llogare i fëmis, as duke mos ndihmuar. Dhe prandaj këshilli i tij anglezit ishte që, thoshte, mm-hmm. sa ju s'keni arritur këtu, në këtë shkallën tonë, dhe më thonë, ju thuaj bashkëdhetarëve tuaj, sa do të zënë me punë prekupime që keni, në më thane që jeni të ngarkuar, gjeni kohë të rinjë me fëmit. Sepse as një loj kujdestari, apo as një loj shkencë, as një loj libri, as një loj metode, nuk e zëvenson do të punën e prindit me fëmijën, punën e njërinjut me njërinjun. Mm-hmm. Dhe është e kuptushme se dhe këtu tani i kryojnë fëmijës atë dhomën e vetë, e mbyllin atje, i japin ato kompjutrat e gjërat e veta, e meret me gjërat e veta i, bile ka fëmijë që s'të lejon as të apysish për gjërat e veta. Dhe, për shembull, edhe tani ka raste kur fëmia shkruan ditar deri mendime për vetvrasje, prindi s'di gjë, a kupton? Kjo nuk është e drejtë, kjo nuk është e drejtë, sepse andej nga kemi në origjinën, për shembull, fëmit i merrnin dhe i futnin në dhomën e burrave për të dëgjuar muhabete, domethënë të mençurisë dhe të krenarisë, dinjitetit e patriotizmit, domethënë fëmia duhet marrë. Nga do marrë fëmia? Në përmjet kompjutrit, në internet, i lodhen sytë edhe janë bërë gjithë mit ose përbën me syze kur print e tyre se kanë patur një problem të tilë. Pra, ja dhe një përshqesht tjetër, dhe një me thënë, problem tjetër duke, i teknologjisë. Shumë, duke mbyllur fëmin, duke lënë gjithë ditën para ekranit, dhe kjo ka dëmët e veta dhe duke shkëputur. Sepse ekrani, si do, dhe me thënë, kryon një farë, autizmi, dhe me thënë, që shkëput fëmin nga realiteti. Shumë nuk është si jetë e gjallë me problemet. Edhe filmat, edhe telenovelat me shtohu i shtomiel, dhe me thënë, edhe matje dhe librat, dhe me thënë, nuk prapë se prapë, jeta është aty tamam skena ku luhet, dhe me thënë, dhe fëmijet duku i mbyllur në përdhoma, ne i heqim nga skena që quhet jetë. Po mirë, nga në tjetër, doktor, ju thoni për këta fëmijë, cilët i ofrojnë kushtet, jetojnë në një farë mënyre, në dhomën e tyre të izoluar, nuk kanë shumë kontakte, kanë me teknologjinë më shumë, por nga ana tjetër, shoqërizimi në kopshte është shumë i rëndësishëm. Dhe si ndikon ai, pse ndodh, pse ne shikojmë që disa fëmijë, pavarësisht se janë mes të tjerëve, që ndrojnë më të izoluar, më të distancuar, nuk kanë dëshirë të përfshihen. Pse ndodh kjo me disa prej tyre? Jo, është pyetje vërtet e bukur. Unë kam dhe gocën time psikologe dhe ajo ka dhe një kopsht privat, domethënë tek në këtu në Tiranë. Dhe jam thot diçka interesante. Në sjellin thot në kopësht, prindrit, fëmijë dhe thot që ja kam krijuar të gjitha kushtet, se çfarë ka ky, domethënë, aty kanë munguar, aty kanë munguar bashkëmoshatarët. Ëh. Mm-hmm. Aty kanë munguar bisedat, domethënë për ta dëgjuar atë fëmijë, për ta dëgjuar, domethënë, për t'i treguar një prall që të tregojë dhaj një prall, për t'i thënë diçka që të thotë dhaj diçka. Domethënë, dhe fëmijët e cilët thot nuk kanë biseduar me prindrit fare dhe kanë patur këtë nevojë,
Domethënë, dhe këtë nevojë si jo ka plotësuar familja, mundohemi ne t'jo plotësojmë ne kopshti, deri diku kuptohet edhe me psikologën që ka, një psikologë shumë mirë, me edukatorët shumë të zgjedhur edhe vet. Domethënë, tani problemi është që këta prindër i kanë krijuar fëmijës të gjitha kushtet dhe ndoshta ajo mikroambienti i tyre është një botë prallore, edhe me lloj-lloj lodrash që të pa para. Mirë, po kur vje puna ju ka munguar atyre, ajo që është kryesoria, dhe me thënë zëri njërzor. Mm-hmm. Dhe me thënë kujdesi edhe, si thush, komunikimi. Sepse komunikimi njërzor nuk e zëvenson dot asë një loj aparatur, asë një loj mjeti, asë një loj lodre, dhe madje fëmija vetëm botën e lodrave dhe mërzitet me to. Dhe me thënë i duket sikur, pra, këto veprimet të njanshme të prinderve, të pa kombinuara bukur, mm-hmm. të pa lidhura me natyren, e me jetën e gjallë. Fëmia, domethënë, mund të mësojë edhe nga ato rrugës, mund të mësojë domethënë që një fëmijë, për shembull, mund të mësojë edhe nga një fëmijë, domethënë, i shkathet, edhe i Zotit edhe që ditë mbrohet ose ditë sulmoje. Fëmia duhet të mësojë edhe të qellojë kur e qellojnë, domethënë. Po nga ana tjetër kemi dëgjuar shpesh edhe në rreth psikologësh si lëthon se fëmia ka nevojë të kalojë gjitha etapat, jo vetëm përballen me teknologjinë, por edhe të ecë në natyrë, edhe sigurisht, të shëtisë, sa nevojshme është kjo. Shkëputja nga natyra. Se gjithmonë më tepër fëmijët, aq më tepër nëse i referohemi kryeqytetit, por edhe qyteteve të tjera, jetojnë atë izolimin e tyre, dalin shumë pak në natyrë. Shkëputja nga natyra, domethënë, po na dëmton të gjithëve, domethënë një jetë pak i çik e industrializuar mund të themi, se njeriu ka nevojë të ecë në kudo mjete, makina, domethënë koltuk. Njeriu nuk është rasti për shembull që poetët më të shquar kanë dalë me origjinë nga fshati, nga natyra, nga domethënë, për arsye se natyra, toka është gjithçka, domethënë, aty janë gjithat të mirat e të këqijat, jo betoni, asfalti, domethënë pavarësisht se tani problemi është që prindrit të paktën një ditë në javë duhet ta gjejnë mënyrën, domethënë dalin shëtitje me fëmijët, të shkojnë në dajt, të shkojnë nga liçeni, të merren, të përkushtohen natyrë, ka detyrim prindi. Mm-hmm. Jo mendo prindi për kënaqësitë e veta edhe le fëmin me një anë. Pastaj problemi është që çdo gjë që dëgjon fëmia duhet të mësohet, domethënë që të ketë të dëshirën për ta biseduar me prindin, për t'ia treguar. Jo çfarë ndodh. Pa e filluar mirë bisedën, fëmija i thot prindi, mjaft, thot se jam lodhur, s'kam gjetë dëgjoj ty, domethënë. Edhe ai mbetet pa e thënë atë, ose pra e qerton ose e ndëshkon pa e dëgjuar. Ndikon kjo edhe në raste të tjera, pastaj që përsëriten këto situata? Sigurisht ndikon, pastaj fëmija nuk ka me këtë i bisedoj ose i bisedoj me njerëz të cilët janë kompetent, nuk e kuptojnë ashtu si duhet. Ose i bisedon me shokët edhe. Prandaj mungesa e informacionit ose disinformacioni veproj njerëz zakonisht të keq tek të fëmijët. Për shembull, në shkolla tani është futur edukata seksuale. Themi se është futur, se nuk është futur hiç, ose është futur shumë pak. Edhe fëmijët rriten me lloj-lloj mendimesh, me lloj, për shembull, imagjino për shembull që fëmia ka shumë pikpyetje, nuk i bën ato. Në adoleshencë trembet shumë për zhvillimin e tij, do ta dija është normal apo s'është normal, nuk i ka ato njohuri, ose nuk di se këtë pys. Për të mos thënë pastaj që, si që ishte rasti një vajze, në më thënë, në klasën e 8, që kishë gjetë një prezervativ, kishë kujtu së është të lumbace, kishë frërë dhe e kishin qeshur talur dhe rënë depresion. Në më thënë, pra kjo, ka të bëj me mungesën e informacionit dhe që dhe ju... Sigurisht, me mungesën e informacionit, pra dhe me... Tani, nuk është rasti Malvina që këtu në Shqipëri për shembull ka aq shumë anksioz sa nuk i kanë as shtetet me 10 fish popullsinë në botë. Pse ndodh kjo? Po se nuk e përgatitin fëmin. Në jashtë për shembull fëmijës i bëjnë kurs edhe në lidhje me qenin, si ta veshtrosh qenin që ai të mos të sulmojë, domethënë, se po e veshtrove me frikë qenin edhe ai të sulet se ka instinktin ai. Domethënë, mësohet ta shikojë qenin, ai shikon butë, qenin. Pra, për çdo gjë ka një taktikë. Për çdo gjë ka një taktikë dhe nuk arrin puna që edhe pastaj bota ka për problemin më të vogël e çon fëmin te psikologu, se psikologu është profesionist që i di gjërat. Kurse këtu te ne i sjellin te psikologu kur gjendja bëhet e padurueshme. Dhe pastaj mirë psikologu. Është vështirë nga ana e psikologut. Është e vështirë nga ana e psikologut ose duan disa seanca për rikuperim, po të paktën prapë mirë se kanë filluar të sjellin, se më përpara psikologu. Pra ka një lloj ndërgjegjësimi edhe nga ana e prindërve. Ka shumë për shembull. Edhe janë shumë prindë të kulturuar, të cilët për shembull e sjellin fëmijën dhe i themu këtë fëmijë paske shumë të mirë.
E thot e kam shumë të mirë, po dhe më thënë prap dua ta sjell pa u bërë me probleme, ose pa linë probleme. Dhe më thënë, ka interesim do të dijaj, do të shove, dhe më thënë, qëfar mund shove psikologu, diçka që nëse dim. Edhe nga ky bashkëpunim lindin vetëm gjërat bukra. Se për shembull që i them prindit, në vërtet ky fëmijë që nga me 10-ta në shkollë, por koeficienti intelektit ti kërkon një çik më shumë. Dhe më thënë, sepse shkolla është ndërtuar mbi bazë një niveli mesatar. Dhe më thënë, çdo të thotë kjo, se shkolla është ndërtuar pra me koeficient intelekti mesatar. Kjo do të thotë që ato që e kanë intelektin e mbi mesatar ose të lartë, dremitin. Ata që e kanë nën mesatare dënohen me prapambetje kronike si një tarabel pakalueshme. Kështu është këtu, nuk është si në Londër që janë nënt nivele që çdo lloj koeficienti intelekti i përgjigjet një nivel arsimor i caktuar. Atëherë unë i them këtij prindi që vërtet ky merr 10 në shkollë, po ky studion pak sepse ky e merr këtë 10 domethënë me lehtësi. Atëherë ti jepi këtë libra të lexoje. Edhe e bën këtë prindi. Ose siç ndodh për shembull, fëmia ka intelekt ulët, prindi thot, pse se merr ti 10-ën? Ai mezi merr 5-ën, 6-ën. Ose krahasimi me të tjerët. Patjetër, krahasimi me të tjerët dhe po su bëre si ky e si ai, domethënë, edhe kjo është një gabim edhe një e lodhin fëmin, sepse njeriu nuk mund të bëj atë që nuk mundet. Pse u dashka patjetër që gjithë fëmijët të bën shkencëtar? Po ka që kanë prirje aftësi për shkencëtar, ka që kanë për profesione ndryshme, ka që do të jetë blektora i bujk, shumë bukur, edhe ajo është një profesion i nderuar, pse do ta bëjmë ne që gjithë, domethënë, do ikin nga puna e nga kështu edhe vetëm do merren me shkencë, me akademi. Pra, jo gjithmonë ta nxisim drejt diçka, sigurisht, nuk i pëlqen. Njeriu pra duhet mësohet të bëj atë që mundet, e të bëj atë që bën më mirë, sepse ndonjëherë dëshirë e mirë dhe normale për të bërë të pamundurën, çfarë bën? E mbingarkon, e lodh, e deprimon. Dhe në mënyrë të pashmangshme thyhet ky fëmijë, sepse kërkesat që i ke vënë janë shumë të larta. Ai bën maksimumin sa arrin, edhe prandaj është çudi e madhe që si pa kuptuar presioni i prindërve për të arritur fëmijën më të mirën i çon depresion. Edhe kemi shumë raste depresion adoleshenti vetëm për shkak të presionit të prindërve, ose duke bërë krahasime të gabuara, ose duke kërkuar e gjetur modele që nuk i arrin dot ai. Gjëja më e mirë është që secili të arrijë atje ku duhet, secili me mundësitë e veta. Pse jo, edhe me pasiguritë e veta. Dhe kjo është rruga më e bukur drejt lumturisë, është edhe një antidot kundër depresionit e ankthit. Në cilën moshë fëmia ka më shumë nevojë për patur edhe ato kontaktin përballjen me psikologun për të komunikuar? Në adoleshencë. Në adoleshencë, sepse ai bashkë me normalisht që ka nevojë gjithmonë fëmia, ka patjetër që në kopsht, po si, ka nevojë, por në adoleshencë është tamam ajo, si të thuash, nuk mund, bile ka pasur mendime që adoleshencën ta quajnë krizë ose smundje. Nuk është ashtu. Por adoleshenca është tamam e shpërthimit, domethënë ku ndryshimet janë shumë të mëdha. Fëmia për shembull ndahet nga fëmiria e vet, i ndryshon zërin, ndryshojnë gjymtyrët, ndryshojnë gjërat. Trembet nga kjo se i duket vetja burr nuk është. Është kjo periudha që është kjo periudha. Kockat zgjaten, muskujt e mishit se arrin do të zgjatje dhe ka edhe dhimbje. Dhimbjet i përkthenej pastaj në lloj-lloj. Prandaj adoleshentët krijojnë frikra, domethënë do smurem ose do ndodh diçka ose do. Po. Do të ndalemi tek telefonata për momentin. Përshëndetje. Mirëmëngjesi. Nuk e di, kemi ende në linjë telefonatën? Do është shkëputur, mund të hyjë në çdo moment për shembull, që kemi. Është interesante se kur lind fëmia ka një asistencë të madhe, domethënë nga kujdesi mjekësore, kurse edhe adoleshenca është një lindje e dytë, domethënë nga fëmia lind i rrituri, edhe kjo prandaj po themu që është periudha që do prindit e mençur e bën një konsult me psikologun, sido, domethënë që në fillim të adoleshencës. Se unë për shembull, kur ma sjellin fëmijën, zbuloj gjëra interesante. Dikush ka frikë se nuk ka zhvillim të saktë seksual. Dikush ka frikë nga masturbimi ose anonizmi, i cili është normal në këtë moshë, domethënë vetëm se s'duhet i tepruar. Dikush ka frikë se duket të i shëmtuar, se janë puçat e moshës, se këto domethënë shikon veten pasqyrë dhe i kthehet në obsesion kjo gjë. Dikush ka frikë se nuk pëlqejet nga të tjerët, dikush ka frikë nga paaftësia e vet, dikush ka frikë nga e ardhmja. Dikush ka frikë nga
lloj lloj mendimesh që janë femrat apo meshkujt më tepër që vuajnë dyja moshat, por parashikimesh dhe që kanë më tepër nevojë për një lloj komunikimi. Të dyja moshat nuk mund t'i ndajmë sepse të dyja kanë problemet e veta. Për shembull, mashkulli ka këto problemet që thash, femra imagjino, nuk shkon tani në këtë kohë të civilizuar që femra gocë adoleshente mos ketë informacion për menstruacionet dhe menstruacioni i parë ka ndodhur që i ka shokuar, i ka trembur, domethënë vajzat dhe ka qujtur sikur çfarë i ndodhi, ndërkohë që vajza e para përgatitur psikologjikisht e përjeton si gëzim këtë si. Kemi telefonatën në studio. Përshëndetje. Do doja t'ju bëja një pyetje në lidhje me vajzën time. Si zë i largët më ngjan. Po, nuk e dëgjoj mirë në fakt telefonatën. Alo, mirëmëngjes. Po, përshëndetje. Doja t'ju bëja një pyetje profesorë. Po. Kam një vajzë 8 vjeçë e cila përjeton gjatë gjithë kohës një frikë që e ka pasur që e vogël por që vjen duke u shtuar, frikë nga largimi, nga prezenca ime ose personave të tjerë. Pra nuk don të jetë të rri vetëm. Ka frikë të ndodhet vetëm. Si mund ta ndihmoj unë? Po, kemi ndonjë pyetje. Sa vjeç është? Tani? 8 vjeç. Sa? 8 vjeç. 8, po. Në këtë rast, po, përshëndesim zonë. Ndihma gjithmonë është, domethënë, mirë është që të jetë profesionisti, psikologu, që të marrë vesh shkaqet nga kanë ardhur këto. Për shembull, mund të ketë psuar dhe ndonjë traumë, mund të ketë, bashkë nuk dëshirojmë, ka edhe raste abuzimesh, ka edhe gjëra të cilat fëmia nuk i ka treguar ose mirë është që psikologu, domethënë, e kupton se kanë ka ardhur. Por gjithsesi, këto raste se ka shumë raste kur edhe i rrituri do të rrije vetëm, e shqetëson prezenca e dikujt. Ose siç ka të tjerë që shqetësohen nga prezenca e dikujt. Atëherë në këto raste duhet përballja. Përballja është do të thotë që duke filluar në mënyrë progresive, që të bësh atë që ke frikë, atë që ke merak. Kuptohet këtu tashti, prindi duhet të jetë si regjisori, domethënë, me qëllim që ku do pra ta trazoje këtë vetmi, domethënë këtë, kuptohet duke krijuar situata, duke ftuar bashkëmoshatarët, duke marr fëmin për shëtitje për t'i takuar ato, duke ju folur për, domethënë, pra është stërvitje. Asnjë lloj artiste cirku apo artist cirku nuk e ka arritur ta bëjë atë ushtrimin menjëherë, domethënë i është dashur një kohë gjatë, stërvitet, pa. Dhe pastaj ai fluturon në skenë edhe njerëzit thonë si është e mundur. Doktor, kjo është një temë për cilën e sigurisht do diskutonim ndoshta edhe në emisionet e tjera, ndoshta për çështje caktuara që lidhen me fëmijëri dhe që ndikojnë më pas në psikologjinë, në personalitetin e gjithë së cilit në moshë të rritur. Koha televizive në ka përfunduar, ju falenderoj shumë që ishit në emisionin tonë. Edhe unë ju falenderoj dhe me qenë se këto probleme, domethënë, janë që u duan të gjithëve, jemi të gatshëm të diskutojmë sa herë që të jetë nevojshme. Patjetër, ju falenderoj.